Confes. Ar să mor. Te dor. Nu sușit să unii zoni nga pulsi duke të diare. Gjove moj, diare thaj. Nuk do vdesesh. Pa. Maksimumi do blokosh halen. Pa. Fati pas vogl. Ke patur nuk shpëtuam njere për gjithmon nga ty. Sa i mërzitur e. Agron, qo të një agron? Qo se ke për të ndruar atë lampën, ke 6 muaj që më ke thënë që do të ndrosh? Po qa thua, qa bërteta që në mëngjes, në vesh bërtet që në mëngjes, do të bëj bas ditë të kanë thënë 100 herë. Do të bëj bas ditë, në letan, i meri dhe këtë kalamani këtu se a bërë i shruën të veshi. Qo ure po të thejmë se kemi 6 muaj po e për mutin e rësirë, ndroj lampën e hajnesu. Ja, qëllë bërë. Një mëngjes një brirësh. O, princesha. O, sa të gjatë e pas ke bririn. E, dhe bësh në dritëshëm. E, kur ta kishtë edhe burin këshu. Bririn. Opa. Opa. Që nga rëndë. Qa që nga smurë. Vos duhet kisha ngrën fasule. E, mbas. Gabim bërë. Po edhe streqet bardas duhet kisha kisha. Edhe aty gabim ke bërë. Dy gabime. O luftie. Luftie. Ti si dridhet qo? Si e mban këtë ti, si dridhet qo, si punon, qa ben? Du të dhëm prizë. Je, që të thot motra, nuk e ti si përdoret. E kam edhe unë një në shpi, po nuk e përdor për të tjerur. Ja, e përdor për të kryturën fundë. Si të duken të kjo temë, gjoj qik. Me një cigare në goj, në shkoll, për shkoj, daj for, motherfucker. He? Të fisheu? Talent, talent. Talent. Qyre një burra, qyre një tanë, unë e kam pushkën më të madhe. Të thuar taj, më i ropë që e ka munë më të madhe. Jo, unë e kam më të madhe. Jëm të në gjitja jo, e ka munë në në shikon. Unë e kam më të madhe, po thëmë. Ka e të thani më burra. Në dhe. Ju ndosht e keni më të madhe, po fiqo e ka më të gjarë. Paska të grykshe. Ja mu fiqo me qëra fjarë. Foli për vetën. Ismet. Qështë kjo faturë 1 milion lek që nga ka ardhur për telefonin? Qa është e Ismet? Qështë kë numër 0900 që ke marrë 20 milion herë? O bo bo. O të linja, kush është Ismet? O bo bo. Kush është? Po është numri i pizzeris, moj grua, qa e? Kolaj ta është pizza natë për natin? Êshtë hotlini halal. Halal, du. Po kjo, e leku. Po quen Gojana Thella. Ska nevoj për shpjegime. Duket. Në komen. Manushaqe, si të duke mund? Jam për te vojsi apo jo, dhe gjoqik? Pa e një. Fityra je. Rumbullak, strumbullak, kure prek të bën me gjak. Versioni këmdoj gjegjithës. Gjendot kush është? Top thi, piqim thi. Qeku ka filluar të përdor këtë sapunin, buri nuk më remut do të premte. Se? Po kur? Se më përbara, nga që si afrokoja robat mirë, më rinte. E, po dy të afrokojsh burit. Ku të lande, ku të djek? A, shkreta ti. Kam tërë ditën vetëm me një kosë. Nuk duket. Duket? Ja, duket. 7 kile i kam humbur sot nga veshët. Po, po nga unë, sa ke unë nga unë. O mbarime, si thua moj, ta shkurtojnë pak apo ta lëm ashtu si është? Qa mendimi ke? Bëj me onde. Të kam vla, mos e pri. Të lute, mendoj mirë, vla, mendoj mirë. Për flokët? Për flokët, gjata. Po që ti shkurtojsh më shumë këti të shkretit? Kësi krimbë! S'po flise për flokë më. Osa! Ha? Ajdu ti. Kjeti mami, të fion. Gje gati, ke veshur ato brek të kuqe. Që nga dashnori? Lugati! Manushaqe. Po, prap këtari. Gjoj pak të tingullin. I ke qef ato greket? Po, një buzuqi. Pas ke që nga emigrant. So mamu! Soma mu ftjagmeno apo pilot. Shumë zëka. Nisi mirë me thëmë dhe. Soma mu. Soma mu apo pilot. Se nga mirë. Se nga mirë ajo pia aty. Se pas kam suar mirë greqisht. Si të duka. E ke qarë.